kisha dëgjuar fjalë të mira për ty. Se hinë qënë të mëmë, por gjërat nuk janë ashtu si shtuaj. Gjërat janë shumë mirë, Bigi, puna po ecën shumë mirë. Mika, ti bashkë me Luçën po bëni një lojë nga e cila nuk do dini do të gjallë. Nga llogaria që bëra mungojnë 100 euro nga sasia që t'kam dhënë. Ku janë këto para? Pranoj ishe për e jabën këtë vetë ku ka jetët. Por kokë të djallit nuk të kam bëni që të tjilë. Pranoje! Të lutëm o vla, e ke truj në masë. Një! Të është mpirë truj nga kokaina. Dy! Të lutëm mos e bëj. Tre! Ti nuk je vrasës, Mika, jo! Jo, që t'je?